Zoti Biva mund më korrigjoj ndoshta, ajo që mund të them është që prania e parave të krimit në fushatat zgjedhore dhe përgjithsisht në politikë ka qenë prej vitesh, mund të flasim pak të mas natë e shtatës, vetë piramidat ishin një lloj krimi, dhe krim ekonomik. Dhe me kalimin e kohës, perceptimi i përgjithshëm ka qenë që këto para nikojnë tek dy bllokët kryesore, kështu që nuk deformojnë rezultatin. Pra ka qenë diçka relativisht e pranuar dhe janë bërë përpjekje për një reformë financimin e partive politike që synonte urdhjen e ndikimit të këtyre parave, pra zbehjen e tyre. Ndërkohë, zhvillimet e dy zgjedhjeve të fundit mendoj që kanë rritë rëndësinë e këtyre parave dhe ndikimit të këtyre parave me përfshirjen e një numri sipërmarrësish që janë pjesërisht formal, pjesërisht informal dhe pjesërisht kriminal të përfshirjen e tyre në kuvendin e Shqipërisë. Dhe kjo bë shkak që opozita ngriti shqetësimin dhe u nërmuar ligji për dekriminalizim.